Dy deputet të Parlamentit Evropian, Romeo Franz dhe Viola von Kramon Taubadel, shprehën kënaqësin për vendimin e qeverisë Kosovës për heqje të tarifës 100% për mallrat nga Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina. E quajtën hap të rëndësishëm që mund të qoj drejt rifillimit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Shefi i delegacionit ndërparlamentar për Kosovën, Franc, dhe raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian kërkuan që BE-ja të liberalizoj vizat për qytetarët e Kosovës sa më parë që t'jetë mundur pa marë parasysh situatën politike. Ndërnjohës të integrimeve evropiane në Kosovë, këto deklarata nga Parlamenti Evropian i shojnë pozitive dhe si pas tyre janë vazhdimësie për krahjes për Kosovën. Kërkesa është që një kohë të konsiderushëm që të heket taksa ndaj Serbisë dhe është e kuptushme që ata të ta përshëndesin një gjest të tillë, ndërsa saj përket po ashtu edhe liberalizimin të vizave, Komisioni Evropian, por edhe Parlamenti Evropian, janë dy institucionet të cilat tashmë kanë konfirmu që Kosova ka zbatut të gjitha kriteret për liberalizim vizave. Gjithashtu ne e dim që fjallën e fundit e kanë shtetit antare, të cilat përfaqësohen në këshill, dhe vetëm ato kur të vendosin, atër mund të heke të bëtë largimi i vizave për Kosovart. Tarifa që nga vendosja e saj, ka qenë në kundërshtim me çdo dokument të rëndësishëm në rrugën tonë evropiane. Ajo ka qenë në kundërshtim me frymen e marrëveshjes stabilizim asociimi dhe ka shkelur rregullat e marrëveshjes tregtisë lirë CEFTA. Që nga viti 2016, kur Komisioni Evropian ka rekomanduar liberalizimin e vizave, Parlamenti Evropian në vazhdimsi ka mbështetur liberalizimin e vizave për Kosovën. Prandaj në reagimi i fundit i Parlamentit Evropian, respektivisht të dy deputetve, eurodeputetve të Parlamentit Evropian, është vazhdimësia për krahjes Parlamentit Evropian për Kosovën. Vasulli e Shasha mendojnë se teknikisht është e mundur që të ndodhë heqja e vizave për Kosovën këtë vit, por kjo varet nga vullneti politik. Gjermania është një shtet i cili ka përkrahë Kosovën prej para luftës e para pavarësisë, gjatë pavarësisë vazhdon ta përkrahë, kështu që Gjermania sigurisht do të luajë një rol të rëndësishëm, është shumë e rëndësishme ne si Kosovë ta shfrytëzojmë rastin edhe të Kroacisë, por edhe të Gjermanisë, definitivisht të Gjermanisë duhet të tentojmë që ta fitojmë liberalizimin e vizave dhe është e mundshme teknikisht, nëse ka vullnet politik, është e mundshme edhe politikisht, që të ndodhë gjatë prezidencës Gjermanisë. E kemi një mundësi, e kemi një dritare për një vendim potencialisht pozitiv në vitin 2020. Për shkak të prezidencës së BE-s nga ana e Gjermanisë, duke mos pas parasysh që Gjermania tani më është vlerësuar është rreshtuar pro liberalizimit vizave për Kosovën. Kosova aktualisht është vendi i vetëm qytetarëve të së cilës nuk mund të udhtojnë pa viza në zonën Schengen të BE-së.